Po, kaloni bukur, asë që lulët. Të mira, me anerë, pak nani. Qa që shto, kaloni bukur, me të mira. O miner, aj të ardhë me mle pastuli më më një mue. Sa është vakti me mjellë pastulin? Se po kam, më ase po kam qef me ardhë më më një mu. Edhe një punëtor me pasë. Po, dhe me faleminderit lume, kanal. Qaja, po qaja ku mu në Merë. Ju përshëndes nga Filoja. Ju përshëndes nga Firoja, po thom. Dhe kjo është një nga frymëzimet e para që bëjnë në Firoj dhe motivet e mia, Miniri si gazetar dhe frymëzimet e tija që do të zgjuar nga zgjumi dhe të kemi shpresë. Kemi shpresë tonë në punimin tonë, në fshatit tonë. Tash jam te lumja. Jo ma lodhe. E di. Ja, unë po, të punu sa më qëta, kjo pasulja. Po pasuli, me mledh të. Që të me provua më në hani pasul. Për kalaj të më pasuli, vendolu ma, sa është Po, pasuli vendor është. Po, Të me thonë- Kena arrit ma shumë pasul se vjetë. Shumë mirë. E qa Vjet këtë o thonë, kone lume, fresh, lume, sa shkon kile pasulit? Të na qëta kila pasuli shkon 6 herë. A, 6 herë. Sa kile me në që i ki këto? Më në një, dhe që të s'ka më shumë, më në një 50 kilo, se më ka Ani prish. mirë, ani mirë. Të më thonë, ai sheta vinje ti morë këto? Ja të shpia vinë një si më. Okej. Dhe më thonë, këtë ju përshëndes pra prej motiveve, kulturës që kemi këto në Firaj dhe ku do qoftë të këthin, ju ftoj bacimine që më njëni mirë se vjeni që ka mundësi nga reklamat e juaj, nga përfitimet e juaj që do të reklamoj dhe të raportoj, në raportimet e të mia do të jenë në shembull në kanalin tim, thonë si që dini ju, eci me tri paralele. E dini që janë tri paralele ose katër paralele. Paralele një është YouTube-a, të më thonë si qendër e mami Firajn, rreth Firajn shkojnë tri paralele. YouTube-a, Facebook-u, TikTok-u dhe Instagrami. Po, këto është kjo vazhdimësia e ngritjes së minirit në të ardhmen e ardhshme që do të ngrihemi me ju së bashku. Të më pres suksese në këto zgjedhje që isha miniri me gjithë sukses dhe vjeshtës në zgjedhjen e 12 tetorit. E përshëndes fitusin dhe ta në fitusin që më miniri do ta baj, do ta dridhi pak, do ta baj pyetje, pyetjet për atë që do të bëj këto lëvizjet e mia me kamerë dhe me dron do të jenë të pambara që nuk di të din as ai fituesi zgjidhur. Kjo është që është Firaj, dhe më. Çka mund t'ju them më njëherë? Për ma shumë mund m'i hup kohë, apo? Qa? Atë të ndalë shembull revoltën dhe thirrën e time, thirrja e minit është e qartë. Të harrojmë të djeshmen, të mendojmë për të sotmen dhe të nesërmen. Do të thonë është e qartë dhe e thjesht mesazhi im është i tillë. Miniri ka vazhduar në rrugën e tij të gazetarisë. Rruga e tij e gazetarisë do të mundohet të jetë rrugë profesionale e debateve dhe përballeve me gazetarinë ndërkombëtare dhe me të vërtetën e Kosovës. Kryesisht do të jemi përqendruar këto në komunën tonë dhe do të jetë përqendruar këto dy paralele t'i kem të sqaruar, qoftë nga unë vetja nëse të jetë frigohen, frigohen të diskutojnë. Kujdes, do ta dini edhe këta. Miniri do t'i ketë në policinë në bisedë të sqarueshme thjesht që i kërkojnë nga ato pyetjet dhe mendimin e tyre si është policia me banorët e Selenicës. Domethënë ju kujtoj, policia është e pavarur nga partitë politike. Policia nuk përzihet në parti politike, po policia e mbron mendimin e qytetara. Mos thoni që nuk jeni mbrojtur. Policia ju mbron ju gjithave. Pa dallim për përkatësisë ose shqiptar ose serb, në polici jemi të gjithë të barabartë, ato që jetojmë në komunë, këtu të shtërptë. E kuptuat këtë? Po, kjo është thirrja ime. Dhe njoftimi i dytë është, Miniri ka bërë ftesë publike kryetarit të komunës së Shtërpcës. Nuk e di ku do të përgjigjet. Besoj se një ditë nuk i baj trysni. që t'ja shpejtoj përgjigjen e tij ose ftesën time. Domethënë, në ftesa e tij do të jetë e që të them e e zgjedhur, e dëshiruar, në cilin vend do ai ta ketë ftesën time dhe debatin tim me ta. Thjesht, çka mendojmë sot dhe për nesër, jo për të djeshmen. Hmm? Kjo është Miniri, po, revolta Minirit. Do një ditë e ka menën dhe t'i heki donët e shkurta, po, t'i donët e shkurta do, do t'i heken për kryeministrin, a? Kryeministri më detyron mu t'i heki donët e shkurta para Fierarit. Një ditë do të do të prezantoj dhe se si Miniri i hek edhe donët e shkurta. Domethënë, e prezantoj dhe do të jem kush e detyroi Minirin t'i hek donët e shkurta. Kaloni mira, me të mira. Kitë me vokta, ta me. E, domethënë, kjo është ama e Lumës dhe ideja që e ka nu dhe ka pas shumë dëme që ka pas të punës së saj që është i dëmtuar nga thitë e egër. Thitë e egër dhe lumja është që kuptohet. Edhe dyta harrova të tregoja. Ku jemi te lumja që më puna ty e saj, e dhembshme që bëhet që më që ka bë dhe ujitja, ujitja e bahçeve, që do duket ujitja e bahçeve në të ardhmen, të më lumja, natë e ditë vazhdon dhe ka këtu pasurinë e vet dhe vjeljen, vjeljen ku e kemi të fasules dhe misrit e saj. Kalon mirë, kështu kupton e me. Jeshta me nën qafë të ta. Që kja për nga? Pra, ju përshëndes dhe kjo ishte revolta e Minirit, vrapimi, vallja, domethënë do ta mreni kumolën, kumolën qafë këtu, do të kumolën qafë ta mrej dhe do ta vallëzoj. Domethënë, kjo një regji shumë e shpejt, që ishte dhe vazhdimësia e punës time që është me Kain, me Kain dhe vazhdimësia e kritikave. E, ngani, një të është ka fillue, në politikë, hmm, tap pap. Për pas ato video të mia keni përcjell, Më keni përcjell që janë ka qenë fotografit që lulja të përmbledhë një lule qa lule shumë mira qa lule domethënë ta këshiri qysh po dokna po dokna mirë Okej, a shina ala E, domethënë, është prapa skenës të mëshimit regjisorja e ime ashme, e, që do t'jetë fytyra kryesore që të ardhmen do të punoj për kanalin e Emine Sadik, tem kanalin të është mbrapa skenë, nuk tregoj se kush është, s'kallzoj unë. Ti e di që në më fjalën fsheht. S'ju kallzoj qa, që e ndë lule ti pru. Qa? Qere. Që më rera. Të atë qa pa një me mëre, mos u kesh. Të me në kam, jam ty jam lule. Lulet janë paqë, a? Lulet na afrojnë paqen e të ardhmes tonë. E, asë të kjo, kjo zoja ime më ka befasu, si ka dhe kush më mirë, ishtë me meq person. A me meq person dhe pasha Zotin. Syraja, kaloni mirë. E gjitha kjo, jap një që të lula, merri këtë lule, se nuk shish, merri. Qa, lulet japshe më shpresës dhe të ardhmes tonë.